Mishi u poq edhe po shtrojmë tavolinën tani që të ulemi të gjithë së bashku të hamë. Siç shikoni aty mami po përgatit sallatat, kishte ullinjë, lakër të bardhë, lule lakër, të gjitha lakrat që mund të mendoni. E tek ullinjtë hodhi edhe presh, bëri edhe një sallatë që quhet politiki në greqisht, që do me thënë sa më shumë rri, aq më e mirë bëhet. Këtu po përgatit siç mund të shikoni pjatat, mishi zakonisht shoqërohet me patate ose të skuqura ose patate në tavë. Edhe kësaj radhe i kishim patate në tavë, u shtrua tavolina, byreku, të gjitha këto gjërat. E se dje po tregoja vetëm disa sallatra edhe thanë që nuk kishim mish, ja edhe mishi, u shtruan e gjithë tavolina edhe u mbloth e gjithë familja tani që të shijojmë këto pjata edhe këto ushqime bio edhe të mrekullueshme. Një çik akullore edhe melomakaronë në fund që të mbyllet dita perfekt.